E, sonte jam në situ, s'po di qysh e ka emnin, katune. Kesh atje nalt, rruga është e bicikletës, sot kom vozit tanë ditën në rrugë bicikletës. Edhe veç unë, po më duket për mua kishin maru, atëherë që aty kom zdryp poshtë me bicikl, ishë një rrugë. Kam me pas vështirë me hyp apet, po është e mundshme, se nuk isha zdryp. Është një lum, që atje do shpia. Lumi ndoshta e qes emrin ma vonë. Një herë nuk do ta qes aton për mi, shpresoj nuk vjen shi, se është shumë nxehtë. U lava, pastrova këtu. Tash pi laj një, dy, tri maica, që kom vjerë se atje një. Hy. T'i laj ato shka kam, masi u pastrova edhe unë, se jam njerës të ditën. Ja, dy peshkatarë kenë shkun. Kështu se sonte këtu, nesër mëngjes e vazhdojmë. Pra jam n'Kinë dikun, si në midis.